Pas 6 vitesh, është zbardhur vrasja ish drejtorit të OST-s për zonën e Veriut, Sajmir Jakut, i cili u ekzekutua në një lokal në Rëshen, ndërsa i plagosur mbeti edhe Gjergj Prenga. Në pranga të policisë ka rënë Dorian Keqi, 40 vjeç, nga Kruja dhe sipas policisë, dyshohet si vrasës me pagesë, i cili ka kryer edhe ekzekutimin dhe në bashkëpunim me persona të tjerë. Si rezultat i veprimeve thelluara hetimore dhe profesionale, bën të mundur dokumentimin me prova ligjore të ngjarjes së ndodhur me datën 9 shtator 2016 në Rëshen, ku u vra me armë zjarri shtetasi Sajmir Jaku dhe u plagos shtetasi Gjergj Prenga. Si rezultat i gjithë veprimeve hetimore të kryera dhe bashkëpunimit intensiv me Institutin e Policisë Shkencore për ekzaminimet laboratorike të prova të sekuestruara në vend ngjarje, si dhe marrjes së çdo dëshmie të mundshme me interes për hetimin, vlerësimit çdo informacioni për identifikimin e autorëve dhe zbardhjen e ngjarjes, strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Policisë Lezhë zhvilluan operacionin policor të koduar gjurma, në kuadër të cilit u bë kapja dhe ndalimi i shtetasit DK, 40 vjeç, lindur në Kurbin dhe banues në Kruj. Bazuar në provat e grumbulluara, Prokuroria pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë nxorri urdhër ndalimi për këtë shtetas për veprat penale, vrasjat në rrethana të tjera cilësuese e kryer në bashkëpunim dhe prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake e municionit. Ky shtetas, në bashkëpunim me shtetas të tjerë, dyshohet se ka kryer krimin e vrasjes së shtetasit Sajmir Jaku kundrejt pagesës. Porositësit e vrasjes dyshohet të jenë një grup i strukturuar kriminal që vepron në qarkun Lezhë, tashmë të identifikuar dhe nën hetim nga ana e policisë. Për shkak të cilësisë hetimit dhe të ruajtjes sekretit hetimor, nuk mund bëjmë publike të dhëna të tjera për këtë çështje. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e shtetasit ndaluar DK, në kuadër të operacionit policor gjurma, janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 21 aparate celular dhe 6 mbajtëse të karta e SIM. Vazhdojnë hetimet për dokumentimin e plot e ligjor të kësaj ngjarje. Ndërkohë, drejtori i policisë së qarkut të Lezhës nuk la pa u ndalur edhe tek ngjarja e 22 korrikut, ndërsa tha se vijojnë hetimet. Strukturat e drejtorisë vendore të policisë Lezhë, në koordinim me strukturat hetimore në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, në bashkëpunim me prokurorinë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kurbin, po punojnë intensivisht për zbulimin e dokumentimit ligjor të ngjarjes së rënë të ndodhur me datë 22 korrik 2022 në Milot. Duke u kthyer tek arrestimi i Dorian Keqit, sipas bluve të Lezhës, porositësit e vrasjes dyshohet të jenë një grup i strukturuar kriminal që vepron në qarkun e Lezhës, tashmë të identifikuar dhe nënhetim nga ana e policisë, por për shkak të cilësisë së hetimit dhe të ruajtjes së sekretit hetimor, policia nuk bën publike të dhëna të tjera mbi këtë çështje. Policia e Lezhës shpreh vendosmërinë e saj në luftën pa kompromis ndaj krimit, duke përdorur të gjithë kapacitetet e saj dhe duke bashkëpunuar ngushtë dhe me institucionet e tjera ligjzbatuese për identifikimin dhe vendjen paraprgjegjësisë ligjore të autorëve të krimeve të kryera, si dhe ndërhyrjen për parandalimin e ngjarjeve të tjera të mundshme kriminale.